Shikues të nderuar, jemi në Ora News në emisionin Diagnoz në rubrikën Impact Shëndet. Unë gjithmonë ftoj personazhe shumë interesante në studion time dhe sigurisht në rubrikën që unë kam zgjedhur të sjell për ju çdo fundjavë. Ju garantoj që do të kemi një bisedë shumë interesante dhe me shumë vlerë, do të ketë natyrisht shumë impakt personazhi të cilin unë kam përzgjedhur ta ftoj për ditën e sotme. Mjeshtri ndërkombëtar i arteve marciale, Pesdan, Fatmir Bardhoci. Mirë se erdhët në Diagnoz. Mirë se u gjeta. Faleminderit që keni pranuar ftesën. Drejtor i shoqatës Bitë Shqipes dhe dua të evidentoj në krye të bisedës sonë që ju jeni themeluesi i kompanisë filmike Fati Production në New York dhe është një film që ju sapo keni nisur gjërimet në Amerikë dhe në Shqipëri, apo jo? Po. Ju sapo keni ardhur tashmë në Shqipëri dhe do kemi plot të reja për të sjellë sot për shikuesit tanë. Për çfarë bëhet fjalë në këtë film? Për çfarë flitet në këtë film? Çfarë është rësia? Çfarë do t'i sillni publikut? Fati Production është një kompani e krijuar enkas për këtë projekt, i cili ka marrë jetë jo në Amerikë, por në Shqipëri. Amerika është vetëm thjesht vendi ku projekti ka marrë jetë, ndërsa i gjithë plani historik nuk është thjesht një plan i një filmi, një plan i ngushtë i një filmi, thjesht të fokusohemi tek kinematografia, por qëllimi i këtij projekti është të evidentohen disa vlera, të cilat i shikojnë në aspekt kombëtar, në një aspekt shumë më të gjerë se sa të kufizuar në një film, në një projekt kinematografik. Filmi ka të bëje, është i mbështetur në ngjarje reale, në ngjarje të jetës time, kështu që autobiografik, domethënë. Jo, deri diku, por ka të bëje më shumë me aspekte të cilat lidhen me qëllime kombëtare, jo vetëm thjesht aspektet i promovimit të jetës time, por është një plan shumë më i gjerë se sa kaq. Du të sjell në këtë film një risi e cila ka munguar në të gjithë historinë e kinematografisë shqiptare, për të evidentuar vlerat kombëtare të kombit tonë, për të evidentuar ato vlerat antike të mohuara dhe të ndryshuara gjatë gjithë historisë botërore, dhe kush mos miri do e bënte këtë se sa një person i cili është lidhur gjithë jetën e tij me artet marciale, i ka munguar gjithmonë ajo dashuria kombëtare. Në këtë film bëhet fjalë edhe për jetën time, kur jam larguar nga sistemi komunist që në kohën para ardhes së demokracisë. I bëhet jehon edhe asaj periudhe të errët të komunizmit dhe i bëhet jehon Këtë histori, me sa po shikojmë, është plagë e shoqërisë shqiptare, e cila duhet të evidentohet, duhet të njihet nga gjithë bota, duke përfshirë disa aspekte. Aspektet të jetës time, thash, kanë të bëjnë me ikjen me një dramë familjare, e cila dhe sot e kësaj dite është prezent në familjet shqiptare, pavarësisht se ne jetojmë jashtë, por e ndjem dramën edhe ato që po ndodh sot në Shqipëri. Nuk jemi të kënaqur për arritjet që edhe Shqipëria me këtë ritme siç është tani, por ajo që është më kryesore, duhet të evidentoj vujtjet e popullit shqiptar, edhe gjatë periudhës së komunizmit, edhe gjatë periudhës së tranzicionit, kur ne jemi në emigrim, dhe mbi të gjitha duhet të evidentoj ato historinë antike të popullit shqiptar, e cila nuk është përmendur aq sa duhet, dhe bota e njeh Shqipërinë sikur të ishte një shtet i ri dhe jo një shtet që është aktualisht dhe gjithmonë ka qenë një shtet i krijimit të qytetërimit evropian. Kush do të jenë protagonistët kryesorë? Rolin kryesor besoj do e keni ju. Siç thash, bëjmë fjalë për një autobiografi. Niset nga fillimet e jetës time, që nga moshën 14 vjeçare, kur një vetëm kam kaluar kufirin Shqipëri, dhe pastaj lidhet me artet marciale, me njohjen time me artet marciale, dhe vazhdon deri në Amerikë, ku sipas historisë të këtij filmi, domethënë është impleksja me një grup kriminal i cili e detyron personazhin kryesor që të ndeshet për të dhënë atyre para, domethënë fitime në këtë lloj biznesi, dhe brenda kësaj historie është një aventurë e cila lidhet me një histori dashurie, ku shqiptari me karakterin që ka dhe e karakterizon është një njeri që
mundohet të jap gjithçka për një njeri që i ka dhënë besën, dhe du të evidentoj këtu ato besën e shqiptarit, që i jep besën një njeriu dhe thotë unë do e bëj këtë. Dhe pavarësisht se nuk është personi që ndeshet për lek dhe është sportist, por vetëm për fjalën e dhënë ai rrezikon edhe jetën. Pra bota do shikoj karakterin e shqiptarit, tiparet e shqiptarit. Kjo është një arsye e filmit që të shikojmë gjithmonë një anë të pozitive të shqiptarëve, sepse bota është e mbushur me ngjarje negative të shqiptarëve, vetëm me ngjarje kriminale etj. Dhe sot shikojmë një anë pozitive të shqiptarëve, ndryshe nga çfarë bota është mësuar të flasë. Dhe çfarë është shumë e rëndësishme se sa kjo, në film flasin edhe personazhe dhe aktorët që janë, se më pyetet për aktorët protagonistë janë profesionistë dhe mbi të gjitha kam zgjedhur aktorë të cilët flasin për fushën e historisë, jo vetëm me pasion, por me profesionalizëm, duke mbrojt tezat të cilat unë i quaj kombëtare dhe të cilat shumë qarqe të ndryshme ndërkombëtare mundohen të na i mohojnë dhe të mos na lënë që të nxjerrim në pa. Dhe në këtë film është një personazh protagonist i cili është profesionalist në fushën e historisë, në fushën e arkeologjisë, një person i cili është profesor në Amerikë, i një universiteti në Amerikë, nuk du t'i jap detaje për emrin e tij pa dalur filmi akoma, por është një person me peshë studimet e cilit merren për bazë në libra historik të autorëve të tjerë, merren si referenca. Do të thonë që është një person shumë i njohur që flet në këtë film. Besoj që në sekuencat që do kemi rastin t'i japim edhe në trailer, do shikohet se me sa profesionalizëm... është një ekskluzivitet i jonë, në fakt, në këtë emision, që do të kemi disa pamje filmike të realizuara. Kam dhënë këtë ekskluzivitet televizionit Ora News, pasi ka qenë gjithmonë promotori i arteve marciale në të gjithë historinë e arteve marciale në Shqipëri, ku unë kam pas fatin të jem edhe i pari që i kam përhapur këto, dhe vazhdoj të jem për të promovuar vlerat e shqiptarëve. Por sot është një kohë tjetër kur nuk duhet të promovoj vetëm vlerat e karakterit shqiptar, por duhet të promovoj vlerat antike që artet marciale, sport luftarake kanë pasur ndër vite në Shqipëri, në Iliri dhe më larg në pellazgët. Përveç i hanës që do të ketë ky si film, mendoni se do ketë edhe reagime nga shtetet e tjera pretenduese për të mohuar historinë tonë? Sigurisht, këtë e kam ditur që kur kam shkruar skenarin, se skenari është shkruar nga unë. Dhe i kam hasur që në fillimet e para në Amerikë këta, ndoshta jo keq kuptime, por të them reagime që me të drejtë disa shqiptar, e them me plot gojën shqiptar, sepse grekët nuk i quaj grek, po i quaj shqiptar, dhe për mendimin tim grekët janë aq shqiptarë sa që janë edhe kosovarët që ne i themi kosovar shqiptar, përveç se jetojmë në kohë të ndryshme. Që është një deklaratë e fortë. Nuk e kam thonë unë i parë, kanë thonë të tjerë, që grekët janë të një gjaku, jemi pavarësisht se quhet sot Greqi, Greqisë nuk ka qenë e quajtur asnjëherë, dhe ata janë shqiptarë, duam apo s'duam ne, e thonë edhe grekët vetë, që më shumë se sa 70% e popullsisë greke janë me përjardhje shqiptare, arvanitëse që janë shqiptarë, ndërsa pjesa tjetër janë të mbledhur të ardhur. S'mund t'i themi, siç po mundohemi sot të krijojmë një identitet të ri, një kom kosovar, ashtu është krijuar edhe një kom grek. Shteti grek është krijuar në 1921 dhe është krijuar nga shqiptarë. Do presim reagimet forta. Të dalë tek reagimet në film, në skenar, është planifikuar që të ishte një person me përjardhje nga Greqia, shqiptar nga Greqia, dhe sapo ka marrë vesh skenarin, është tërhequr sepse nuk don që të ketë probleme, domethënë nga shteti grek, se shiko, është një grek që luan me një film shqiptar me këtë gjëra. Ndryshe nga çfarë kemi pasur ne aktorë të mirënjohur, të cilët kanë luajtur filma, të cilët kanë qenë të fokusuar për interes të Greqisë. E them me keqardhje këto, por kemi filmin Odiseu. Odiseu është luajtur nga dy aktorë shqiptar, Bekim Femiu dhe një aktore që është shqiptare por jeton në Greqi, por nuk është folur asnjëherë për shqiptarët dhe filmi Odiseu nuk ka qenë pro interesave shqiptare, por më shumë pro interesave greke. Kush po punon për skenarin? Sigurisht që ju jeni personi që... Unë jam... Por duhet keni edhe konsulent, historian, profesori në fjalë. Profesori që është një konsulent, por filmi është shumë i gjerë. Domethënë, mundohem të ecë me hapat ngadalt, por me hapat sigurt dhe profesional. Nuk është një film që du ta bëj për veten time, por është një projekt të cilin du t'ja dhuroj kombit tim. Ku do të promovohet? Janë nxjerruar skenat në New York,
Tani do vazhdojnë skenat në Shqipëri për fillimet e filmit, domethënë do ketë një flashback nga e kaluara. Fighting for Love? Skenat e Fightings kanë filluar të xhirohen në New York, do ketë skena ndërkombëtare që aktori kryesor dërgohet, domethënë që e dashura e tij mbahet peng për të realizuar fitimet e tyre dhe ai dërgohet në shtete ndryshme. Domethënë është një projekt ndërkombëtar. Por t'jeni sigurt që ky film, domethënë nga ana profesionale, është shumë ndryshe nga çdo lloj filmi tjetër i arteve marciale. Jo se du t'i ul protagonistët e filmave tjerë, por besoj që me një eksperiencë mbi 30 vjeçare në artet marciale kam çfarë t'rregoj edhe si stuntman, kur unë stërvitem edhe kam stërvitur edhe njerëz tjerë edhe në kohën kur kam qenë në Gjermani, por sot du t'rregoj eksperiencën time, që t'rregoj edhe anën profesionale në këtë film, por duke ngjitur sportin antik të shqiptarëve që është mundie. Çfarë është mundie? Mund t'i japim një informacion më shumë? Mundie është një fjalë filozofike. Nuk është kjo mundja që ne shikojmë, se mundja që ne shikojmë është një mundje si ta them, e coptuar, e imponuar, por mundja karakteristike shqiptare është mundja e lashtë. Dhe mundje, domethënë dije, është shkenca, dienia, dituria. E mundja është mundja ta mundesh kundërshtarin, ta bësh të dorëzohet. Forcë dhe logjik. Është shkencë, shkenca e të mundurit kundërshtarit, domethënë ta mundesh, ta shpartallosh kundërshtarin, kjo është. Dhe në lojrat e para antike që janë zhvilluar në Greqi, ka pasur edhe lojra më përpara se këta që quhen oficiale nga Olimpia, sipas grekëve quhen sikur lojrat olimpike janë mbajtur nga shqiptarët, nga grekët, por kjo vetprania e shqiptarëve, vetprania e medalistëve në lojrat olimpike që kanë qenë jashtë të Athinës në atë kohë, ose Olimpijës, tregon që lojrat olimpike nuk janë mbajtur nga grekët, por janë mbajtur nga një hapësirë më e gjerë ballkanike, ku kanë marrur pjesë shqiptarë nga Iliria, nga Maqedonia, nga pjesa e Dardanisë sipër, përderisa ka fitues nga ato lojra, si mund të mbante nga grekët dhe fituesit ishin nga të huajt. Kështu që unë e lidh me mundien që është një sport shumë më antik se sa lojrat olimpike, aq antik sa është vetë Evropa, aq antik sa janë vetë pellazgët, sepse nuk mund të imagjinosh të ketë një komb aq të lashtë dhe mos ketë një sport luftarak. Të ketë një komb që ka pushtuar gjithë botën dhe ato ta ketë fituar pa luftë. Bëjmë fjalë për Aleksandrin e Madh që ka pushtuar më shumë se gjysmën e botës dhe kuptohet që është fituar me luftë. Dhe dihet që baba i Aleksandrit ka qenë një person i cili ka marrë pjesë në lojrat olimpike, ka fituar medalje në lojrat olimpike. Kemi një traditë shumë të lashtë në lojrat olimpike dhe këtë nuk duhet t'ia lëmë qytetërimit grek, por qytetërimit ilir, pellazgo-ilir. Zoti Fatmir, për te i gjithë këtyre pasioneve tuaja, përveç përkushtimit në këtë sport, ju jeni mjeshtër ndërkombëtar, si që ju prezentova në krye të bisedës sonë. Ju jeni shkolluar edhe për jurist, apo jo, në Gjermani. Keni një formim të përgjithshëm dhe për këtë ju përcjell komplimentet e mia. Ndoshta nga ato persona që na bën krenar në arenën ndërkombëtare, po dua ta lidh edhe me aktrimin. Si erdhi ky pasion tek ju? Ishte i fshehur apo e pat si një domosdoshmëri pas gjithë kësaj që ju shpjegua deri tani? Në fillimet e filmit do i bëhet jehon fillimeve të jetës time. Domethënë, tamam për t'i dhënë përgjigje kësaj pyetje. Inspirimi im ka qenë shumë më tragjik se sa mund ta mendojnë breziri i sotëm, që është vështirë që ta imagjinojnë një gjë të tillë, por që në moshën 10 vjeçare, unë kam qenë sportist i mundjes, kësaj mundjes olimpike që ne kemi sot, dhe familja ime nuk ishte pro, domethënë që unë të merja pjesë në stërvitje dhe të bëja mundje. Domethënë, ikja nga shtëpia, më kujtohet që ma mbyllnin derën, shtëpinë kemi pas dy katëshe, kërceja nga dritarja e banjës, edhe nga deri ka qenë një dyshezë, kështu kërceja nga dritarja e banjës ishte gati 2 katë. Kur kërceja poshtë bija në tokë, më qanin duart nga përplasja me dyshemel. Edhe ja për shembull vitin 1985 më kujtohet që ishte dimri më i fortë dhe nga shtëpia ime për në Kukës ku ishte stërvitja ishte gati gjysore. Domethënë që në atë fortunë unë shkoja natën dhe bëja stërvitje, u ktheja dhe të shtëpisë ishin brenda dhe i bija derës nga jashtë atë edhe ku ke qenë? Ishin stërvitje.
Dashi pa dashi, dhe më thonë, u leju një farë mënyre që unë të merresha me sport. Pastaj u largova nga kuksi edhe u ndava edhe nga sporti. Pastaj erdhi koha e vitit 89 kur unë u largova nga Shqipëria dhe filluan pastaj ambicet tjera që unë tikja jashtë. Filluan të dilin filmet me Van Damme, që do jepen edhe në këtë film, i cili më ka inspiruar. Mund të zbuloj edhe një detaj të këtij filmi. Ju jeni personazhi me emrin i lirë Van Damme, po? Po, jam me emrin i lirë sepse duhet të evidentoj edhe fjalën i lirë. Vjen nga iliria dhe ka një, domethënie shumë të madhe fjala edhe emri i lirë. Nuk është thjesht iliria, po është njeriu i lirë. Dhe më karakterizon. Në kompleksitet, po. Më karakterizon në këtë rast sepse jam njeriu i lirë. I kam dhënë jetën lirisë, kam dalë që në vitin 89 për kërku lirinë, edhe kam bërë gjithë ato çfarë kam dashur në këtë sens të lirisë, domethënë duke qenë i lirë. Dhe personazhi Van Dammit, siç e thash, është inspirues për mua, por ka lidhje edhe me filmin. Domethënë nuk është thjesht një Van Damme, edhe emri i lirë Van Damme është pjesë e skenarit. Është programuar që pjesë e filmit të jetë edhe vetë Jean-Claude Van Damme. Kjo varet nga buxheti që do krijojmë, por është pjesë e skenarit. Ai do ketë afërsisht 1 minutë në këtë film, kur unë do detyrohem për të bërë fighting, edhe është një skenë e cila një lloj skene pa rrugëzgjidhje, kur ata më detyrojnë në kohën që më kanë marrë peng të dashurën dhe pastaj më burgosin edhe mua dhe duan që ata që paguajnë para duan që të vije vetë Van Damme dhe të ndeshet. Po kjo është një skenë që nuk dua të abuzoj as me emrin as me tjetër, nuk dua që të jap edhe vlerat që nuk i meriton Van Damme në këtë rast, pavarësisht se ka qenë dikur idolim në artet marciale, por nga ana profesionale nuk e shikoj konkurrent në këtë aspekt. Por ka të bëje, dhe emri i lirë Van Damme është një emër që më është dhënë nga grupi mafios, duke parë karakteristikat e mia, duke parë ndeshjet e mia, duke parë karakteristikat e mia dhe duan që unë të bëj në këtë emër, domethënë si vllai i Van Damme. Domethënë që njerëzit mendojnë që jam vllai i Van Damme. Kështu që në këtë film ndeshjet bëhen në atë hijen e vllait të Van Damme, jo të Van Damme vetëm. Kështu që është një projekt ndërkombëtar, do ketë skena në Gjermani, planifikuar që të ketë skena në Katar. Që do jetë megjithëse për shqiptarët do jetë besoj filmi i parë që flet dhe mbron interesat e shqiptarëve. Pra ju si u gjetët në këtë rol? Si keni menduar aktrimin? E pat si një sfidë tuaj apo? Kjo nuk është hera e parë që marr pjesë në filma. Jam pjesë Prandaj ju pyeta dhe insistova sepse doja të nxjerrja në fakt këtë pjesë. Jam pjesë e disa produksioneve në New York. Fillimet e aktrimit tim kanë filluar që në Gjermani para 15 vitesh, ku kam trajnuar stuntmens për fighting scenes, kam bërë koreografi, dhe të njëjtën gjë po edhe tani në New York, nuk ndërtoj vetëm Fati Production, ndërtoj shkollën e arteve marciale dhe professionals, një kompani professionals, që është një kompani edhe ndërtimi, edhe një shkollë për arte marciale, kështu që kjo është kompania e tretë, më thënë, në New York. Dhe me artet marciale ne afrojmë edhe stuntman training, ku jemi duke filmuar edhe skenat e tjera për filmin, me stuntman groups, që janë aktorët më të mirë të skenave të action në New York. Është një grup i përzier me japonez, me spanjoll, të cilët përstërvitemi për fight scenes. Marr pjesë në disa produksione dhe deri tani për afër 1 vit e gjys janë pjesë e afër 10 filmave të ndryshëm. Por më kryesorët janë Law and Order edhe Blue Bloods, që janë filmat seriale më të ndjekura në gjithë botën. Janë filma policor, ku unë kam gjithmonë karakter serioz, policor, në rolin e detektivit, në rolin e oficerit të policisë. Një karakter që më ndjek gjatë gjithë kohës, më thënë, edhe nga përgatitja ime profesionale që kam pasur, por edhe nga vetë karakteri im, siç duket nga regjisorit është parë interesant. Arsyeshme zgjidhja këtij roli, po. Në lidhje me financimet, fillimet e projektit janë financuar nga vetëm, nga kompanitë e mia, ndërsa projekti është një projekt madhor, nuk mund të ndalet në ato aspektin e një filmi në low budget. Kërkoj të bëj një film që të konkurrojë në botë, dhe nëse duam që të konkurrojë në botë, duhet të ketë një buxhet shumë herë më të madh për të përballur me filma të cilat kushtojnë miliona dollar. Por ndryshe nga
të tjerët, të cilët gjithçka e kërkojnë dhe e blejnë, anën profesionale këtu e afroj vetë, dhe besoj që të realizojmë një buxhet shumë më të ulët se sa tjerët. Normalisht jemi duke kërkuar edhe donacione, por edhe nga shtetet të cilat përfshihen në këtë projekt. Një nga shtetet që përfshihet, si është Shqipëria, e cila duhet të interesojë që të investojë, të dalim nga jo skema mjaft me investime personale, dhe shteti shqiptar duhet të mbrojë interesat që janë jetike për të ardhmen e kombit tonë, jo t'i lëmë gjithçka që secili të bëjë gjithçka në dorën e vet, në mundësitë e veta, por shteti duhet të fillojë të investojë për personat të cilët kanë një projekt madhështor, siç është ky, për të ngritur interesat kombëtare në pa, për t'ia treguar botës vlerat e shqiptarëve, vlerat e antikitetit, për të zgjuar atë, si të them, atë gjumin që i ka zënë shqiptarët, ndryshe nga gjithë bota që punon për të shpalosur diçka që nuk e kanë, ne flem gjumë dhe nuk lejojmë ose nuk duam të shpalosim atë që e kemi. Kështu që mendoj dhe besoj që do zgjojmë nga gjumi edhe institucionet të cilat merren me financimet e projekteve serioze në kinematografi dhe mendoj që do t'i arrijmë. Mendoj që edhe vetë kryeministri do jetë i interesuar që të marrë jetë ky projekt, të jetë një projekt siç ka nisur profesionalisht, por edhe të gjejë mundësitë financiare që ta çojmë në evenimentet më të larta, në konkurimet më të larta të kinematografisë. Ju ja keni prezantuar këtë projekt? Arsyeja që jam në Shqipëri është kjo, që të vazhdojmë skenat e filmimeve që janë kryesisht në Kukës, ku aty lidhet në historia e ikjes time, por Kuksi ka dhe diçka tjetër që nuk mund ta lë pa përmendur, sepse ka lënë shumë shenjë në jetën time. Është vendi i prodhimit tim si personazh, si njeri. Jam lindur në Kukës, duhet t'ia dedikoj atij vendi, por edhe sikur mos dua është detyrim, sepse bëhet fjalë për një ngjarje reale. Por edhe ka një skenë e cila është, si tham, me evidentimin e vujtjeve të komunizmit, skena që unë largohem nga Shqipëria, në atë kohë që kaloj kufirin në moshën 14-15 vjeçare, kishte të bëje edhe me një tragjedi në atë kohë, më thënë, të sistemit, ishte varja e poetit Avzinela, të cilën unë e kam përjetuar, e kam parë me sytë e mi, dhe sigurisht që është tmerr dhe është një tragjedi për një fëmijë të asaj kohe të shikojë një njerëz të varur mes qytetit, që edhe pse kam pasur kritik në lidhje me projektin, në lidhje me skenarin, sepse du ta përfshi varjen e Avzineles aty. Nuk du të merrem me personazhin, se kush ishte Avzinela. Ai e ka treguar veten, edhe veprat e tij edhe sot e tregojnë veten. Për ata që lexojnë ose që janë të interesuar mund t'i lexojnë edhe sot mbas kaq kohe, për mua është një migjen i dytë. Por vet akti që ndodhi në Kukës ishte një akt i cili nuk mund të lihet në harres. Duhet të evidentohet ajo. Pavarësisht se mund të krijojë kritika, pavarësisht se mund të krijojë ndoshta pikërisht, sepse e lidh ndoshta deri diku dhe me personat të cilët janë ndoshta në qeveri, ose ka të bëjë diçka me historikun. E kam dëgjuar disa herë këtë. Unë jam një person që du të bëj ato që të gjithë e shikojnë pamundur. Dhe mendoni diçka. Unë, kur kam ikur nga Shqipëria, kam qenë moshën 15 vjeçare. Baba im ka qenë oficer, një nga oficerët më të lartë në Kukës. Dhe kur i kam thënë babës tim, ose i kam kthyer shpinën, e kam ndarë mendjen për të bërë diçka dhe e kam bërë. Edhe pse e kam ditur shumë mirë që familja ime do internohej, do kishte probleme të tjera, por e kam ndarë mendjen për ta bërë atë dhe e kam bërë. Ai ishte baba im në atë kohë komunist. Po unë çfarë isha? U isha rebel? Domethënë, çfarë do të pse e them këtë? E them këtë në rastin e kryeministit, pavarësisht se mund ta dua apo nuk jam pjesë e asnjë lloj partie, nuk e shikoj në aspektin partijak fare, por e shikoj si çështje kombëtare. Mendoj që secili duhet t'i japim dorën për atë çfarë ka realizuar, çfarë ka bërë, dhe mendoj që nga gjithë kryeministët që kanë qenë në Shqipëri, po që si i referohemi aspektit kombëtar, për mendimin tim, në çështjen kombëtare ka realizuar më shumë projekte, më shumë ka bërë që të afrohen shqiptarët me njëri tjetrin, ky kryeministët që kemi se sa kryeministrat, të gjithë kryeministrat bashkë mbas sistemit komunist. Dhe mendoj që me karakterin që e tregon të paktën, ai është një farë karakteri siç e kam pasur edhe unë, që kam dalur kundër rrymës të babait tim, që në atë kohë ka qenë oficer, dhe
Edhe ai të njëjtën gjë. Nuk mendoj që Edi Rama është me ato mentalitetin e vjetër të babait të tij, sepse ai pas ka firmosur varrin e Avzinelës. Është sistemi që ka qenë atë kohë, por është edhe vetë personi. Ashtu si kam dalur kundër babait tim, ashtu të njëjtën gjë do ketë pasur edhe ai, dhe për mendimin tim Edi Rama ka qenë shumë më demokrat se sa Sali Berisha. Po mos t'i hym kësaj teme fare, mendoj që edhe vetë kryeministri duhet ishte interesuar që një ngjarje e tillë të evidentohet, ndoshta edhe për t'i thënë ose për t'i kërkuar falje atyre krimeve që vetë sistemi i kalon në harres ose sot janë të pazbuluara apo të pa evidentuara. Kështu që mendoj që do ishte një hap para për treguar që ai nuk s'ka lidhje me atë sistem të kaluar. Ashtu si që jam edhe unë, nuk mund të quaj veten tani pse isha unë djali një komunisti dhe unë që ika jashtë shtetit. Pse do të vuj edhe një person tjetër që ka pas babën në... Pra le t'i lëm skepticizmat. Unë mendoj pozitivisht, më thënë që të realizohet ky projekt, sepse po realizohet për të mirën e kombit shqiptar, nuk po realizohet për një projekt për të dënuar një person apo për t'i përmendur biografinë e tij, domethënë. Iku koha e komunizmit, domethënë është absurde që edhe sot mbas kaq vitesh të përmendet për çështje politike koha e komunizmit. Ne do të shohim të ecim me progres dhe siç shikojmë se të bëhet më mirë, jo të kthejmë kokën se çfarë është bërë. Hello. Hello, Professor Bookman. This is Giuseppe, a journalist from Nostromondo. I would like to meet and discuss with you about an ancient European martial art. I understand you specialize in European history. Yes, that's right. What did you say your name was? Giuseppe. Yeah, Giuseppe, that would be fine. I'd be happy to meet with you. When would you like to come? Whatever it is good time for you, Professor. Well, are you available next Tuesday at 4 o'clock? That is perfect, Professor. Thank you, and see you on Tuesday. Very good. I'll see you then. Bye-bye. Much older? Like... Well, it's really as old as Europe. You know, the Pelasgians were the first people in southeastern Europe, and it's from them that derive many of the nations that we know, the Macedonians, the Albanians, the Croatians, the Greeks, really all the Balkan Peninsula. And the Pelasgians and their descendants all practice this distinctive form of fighting. Are you familiar with Alexander the Great? Of course, I'm very familiar with his story. Well, he was a Pelasgian, and he was a great fighter like his father Philip, who won a medal in the Olympic Games in Mundie, what we would probably call today mixed martial arts. What is the meaning of the word, though? And is it the same with today's mixed martial arts? It's essentially the same. Mundie is a Pelasgian word, or an Illyrian word, that means something like the knowledge of defeating. Alexander and Philip introduced it into the army, and it was a very, very effective sport. Participants used their arms, they used their legs, really anything at all to defend themselves and subdue their enemies. They conquered Europe with this fighting art. You seem to know a lot about Albanian history. Well, I do. I love those people. You know, I'm Albanian too. How? Well, my grandparents were German Jews, and when Hitler came to power, soon after they were married, they had to flee the Nazis, and some friends suggested that they go to Albania, where they would be safe. So they did. They went there, and they lived with a Muslim family. But when the Nazis invaded Albania, they found out about my parents. Someone had told them that this family was hiding Jews. So the family gave my parents all the traditional Muslim clothing to disguise them. The wife even gave my grandmother her hijab. But the Nazis were not convinced. They knew that there were Jews hiding in the house, and they had orders to kill. So the father told the Nazis that his son was the Jew, and the Nazis killed him, and my parents escaped. In fact, they came to America
after the king of Albania gave them an Albanian passport with Albanian names, just like our genius Albert Einstein. He escaped the Nazis as well with an Albanian passport. I love those people. They're great people, the Albanians, strong fighters, people of faith. My pleasure, Giuseppe. The pleasure is all mine. Thank you. Sorry, Giuseppe, I forgot to ask you, what exactly is the story you're writing about? That's the story of someone's fate. Not for me. I'm not a fighter. I'm a sportsman. Stop, no need for that. Do ta lidhim me sportin bisedën tani. Si mendoni sa po zhvillohet në Shqipëri sporti i arteve marciale? Gjatë gjithë jetës time kam promovuar, kam investuar në sport. Mendoj që kam investuar, paktën në kohën që kam jetuar në Shqipëri, gati për 5 vite, kam investuar vetëm në 10 palestra sportive, më shumë se sa ka investuar gjithë shteti. Dhe jo për t'i dhënë në vlera vetës time, por du të them që çfarë kërkoj të bëjnë në Shqipëri me artet marciale. Dhe çfarë duhet të bëjnë shqiptarët. Kjo është shumë e rëndësishme. Sot, dashje pa dashje, ne i krijojmë mundësi më shumë projekteve të huaja se sa projekteve shqiptare. Më shumë mbrojmë interesat e shteteve të huaja se sa interesat e shtetit tonë. Po të shikojmë, edhe nga njëra anë i kërkoj falje edhe vetë fansave apo publikut apo të gjithë shqiptarëve që gjatë gjithë jetës time kam promovuar sportet të huaja. Por vjen një kohë që thua që mjaft, është koha tani të punoj për veten time. Dhe vjen momenti që thua që du të punoj për shtetin tim, për të mirën e shtetit tim. Dhe që të promovosh sportet të huaja sot në një Shqipëri ku gjithë bota promovon sportet e tyre tradicionale. Kemi në Kore promovojnë sportin e tyre, në taekwondo, në Japoni, karaten, në Amerikë, kickboxing, judo, prapë në Japoni, apo Izraeli, sportin e tij, apo grekët kanë sportin e tyre, që e quajnë eksakt të mundije që ne themi, ata e quajnë, e kanë përkthyer në greqisht, duke pretenduar që është sporti i tyre. Dhe shteti e financon. Atëherë vjen pyetja, po shteti jon, çfarë bën? Po flasim ne për miliona euro dhe dollar, të cilët ne i kemi vetë ndihmuar, veshje, është një monopol i krijuar ndërkombëtarisht. Domethënë ne i japim shteteve të tyre pa dashje, i blejmë uniforma për nxënësit, u japim atyre, bëjmë një sport i cili nuk na vlen, u japim atyre, nuk jam kundër sporteve, por në radhë parë duhet të promovojmë sportin shqiptar. Dhe çfarë ndryshimi ka? Do dalim tek aspekti profesional i këtij sporti. Sporti mundie është një mix martial arts. Po të fjalë në familjen e mixed martial arts. Në kohën e antikitetit, mundie ka qenë një sport, u bë dhe sport olimpik, në lojrat e para olimpike, ku ndeshjet zhvillohen mes dy personave dhe nuk kishte rregulla për të ndaluar kundërshtarët përveç se kafshimeve. Gjithçka ishte lejuar. Ndryshimi që sjell me mundien, me rregullat që kemi vendosur në federatën, unë jam presidenti i federatës botërore të mundie, të themeluar në New York, kemi bërë ato rregulla të cilat i përshtaten edhe kohës. Bëjmë fjalë për një sport antik me rregulla moderne. Dhe çfarë ndryshimi ka kjo? Dhe pse duhet i bëj jehon këtij sporti? Është se në asnjë lloj tjetër të arteve marciale nuk ekziston një sport i cili mbron jetën e sportistëve. Po të shikojmë edhe në artet marciale, themi një sport taekwondo. Taekwondo është një sport që bëhet më shumë me këmbë, 80% të këmbëve dhe 20% të duarve. Çfarë do thotë që e kushtëzon personin që të bëjë stërvitje vetëm me këmbë, nëse nuk e mëson që të bëjë me duar. Karate është e kundërta. 80% me duar, 20% me këmbë, pothuajse. Edhe ajo e kushtëzon. Me rregullat që vendosin nuk të lën as të mësosh. Por e keqja është që kur ti ke rregulla të tilla që nuk ke drejt ta godasësh, nuk ke drejt as të mbrohesh në këtë rast. Domethënë të zhvillon ty me një mënyrë të pjesërisht, po, ndërsa sporti mundies ka rregulla shumë më të përparuara se sa MMA-ja, kur nuk e lejon kundërshtarin në tokë që të goditet, ndryshe nga MMA që shikojnë mixed martial arts, në Amerikë shumë i përhapur, por është një sport kafshëror që e dëmton kundërshtarin. Domethënë arbitri që ndron aty dhe ti i bjen derisa dorëzohet.
Kjo është një sport kafshor. Në sportin e mundijes nuk lejohet kjo. Ka rregulla strikte që të mbrojnë jetën e sportistëve. A mund ta lidhim me shëndetin këtë sport? Si ndikon tek shëndeti i individit? Sigurisht, kjo është emisioni juaj dhe aty do dilni. Për ta mbyllur tashmë bisedën, sepse jemi në minutat e fundit. Mundia, siç thash, unë kam studiuar pothuajse sportet, të gjitha sportet që janë më efikase dhe më të përhapura në botë. Dhe sporti mundie është një sport i cili të zhvillon të gjithë trupin, sepse kemi ushtrimin me këmbë, ushtrimin me duar, të zhvillon mendjen, sepse ke gjithçka me teknikë, të zhvillon durimin, janë shumë gjëra që lidhen me këtë sport. Që është dija është shkenca dhe është gjithçka shqip. Edhe terminologjia në këtë sport është gjithçka shqip. Nuk duhet të bëjnë miksime me gjuhë të huaja, domethënë që të fus terma të huaj kur ne kemi gjuhën shqipe. Dhe kjo po investohet edhe në botë. Edhe me shkollën time në New York. Gjithçka bëhet shqip. Duan apo s'duan të huajt, do vinë ta mësojnë edhe shqipen. Në po shikojnë në YouTube edhe nxënësit tanë flasin shqip, edhe pse janë xhezak, edhe pse janë në spanjoll, dhe kanë mësuar terminologjinë shqiptare. Kështu që në këtë aspekt jemi duke ecur mirë. Jemi në momentin, në këto kohë që jam në Shqipëri, do themelojmë edhe Federatën Shqiptare të Mundijes dhe pas si vjet, do organizojmë kampionatin e parë botëror që do bëhet në Shqipëri. Pas keni shumë plane për të realizuar në Shqipëri, unë ju uroj shumë suksese. Faleminderit, edhe do t'i realizojmë. Në realizimin e filmit, natyrisht, dhe unë e besoj këtë. Në të gjitha aktivitetet tua sportive, ishte kënaqësi që unë ju kisha sot të ftuar në studion time. Një pyetje, para se sa ta mbyllësh, mos më ke thonë që ke lidhje ti me artët marciale? Po. Ke? Kam lidhje. Okej, atë do të kam bërë një surprizë. Dhe edhe në emisione tjera, në studio tjera, e kam bërë këtë surprizë për t'i bërë propagandë sportit, dhe kur flas me një njeri, dua që i pari ai ta bëjë këtë, pastaj t'u japë mësim të tjerëve. Që nuk duhet t'i ndaloj njerëzit nga përdorimi i sporteve të tjera, le të vazhdojmë me sportet të tjera, por në çdo palestre sportive është mirë që të afrohet edhe ajo klientelë e cila nuk i dëshiron sportet e huaja dhe të promovohen sportet shqiptare. Falenderoj. Kam sjell një dhuratë shumë të vogël që simbolizon sportin e mundjes, një veshje e sportit të mundjes, e cila është ndryshe nga çdo lloj sport tjetër, për të mos dëmtuar sportistët dhe për t'u dhënë rroba të cilat prodhohen jashtë për interesat të kompanive të huaja dhe të shteteve të huaja, por ne evidentojmë këtë lloj aspekti dhe i krijojmë një mundësi sa më të thjeshtë dhe sa më të lirë në veshje që çdo njeri të bëjë këtë sport, jo vetëm personat të cilët kanë mundësi financiare. Unë ju falenderoj vërtet për dhuratën, mjafton që ju e keni menduar, por për mua ka shumë domethënie. Do më leni ta prezantoj për publikun, para se sa t'ju adhuroj ju, dhe njëkohësisht do jetë edhe për. Atëherë, kjo është një logo e cila është e vendosur në uniformën e sportistëve që ndeshet dhe lexon United States, po jo nga Amerika. Kush e shikon mendon që është sport amerikan, United States, po United States of Albania. Është një sport mbarkombëtar dhe dua që ta Shqipëria e Bashkuar. Në Shqipërinë e Bashkuar ose në të gjithë trojet shqiptare, aty ku ka shqiptarë, sepse është sport i shqiptarëve. Faleminderit Kjo është shumë. veshja e poshtme e nga brezi për ato fighters që janë professional, dhe për të tjerët ose për stërvitje është një bluzë e cila tregon për antikitetin e arteve marciale. Mundie është the first mixed martial art in the world, originated from Pelazgët, Illyria. Dhe mbrapa është logoja e federatës, që e keni tek uniforma tjetër. Kjo është një logo shumë antike, ka të bëje me ndeshjen, tregon dy ndeshjes, që është Odiseu dhe Ajaxi, të cilët ndeshen në këto. Dhe po të shikojmë edhe foton, është një diçka historike shumë më e lashtë. Tregon për Odiseun, i cili mund Ajaxin me sportin e mundijes, edhe pse Ajaxi ishte luftëtari më i madh, më i fortë në atën ushtrinë e Akilit. Okej? Ti gëzoni dhe uroj të bëni propagandë për sportin shqiptar, për prodhimet shqiptare. E keni gjetur tamam lidhjen time me artet marciale. Ju falenderoj. Ishte kënaqësi që ju kisha sot në studio, edhe një herë ju uroj shumë suksese në realizimin e të gjitha këtyre projekteve tuaja.
në Shqipëri, që qëndrimit tuaj në Shqipëri, por sigurisht edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ju faleminderit, ishte kënaqësi. Zoti Fatmir, gjithë të mirat dhe shikues të nderuar, unë ju kujtoj se do të takohemi sërish të shtunën e ardhshme këtu në ekranin e Ora News me mua Freskida Milotin sërish në orën 17. Bashkë mirupafshim.